Gjatë 30 viteve të fundit, përdorimi implanteve dentare ka ndryshuar nga themelet stomatologjinë. Ato nuk konsiderohen më si eksperimentale, pasi janë të ralla situatat në të cilat nuk mund të përdoren. Çdo ditë më shumë, kjo procedur po gjen përdorim, për të patur një buzëqeshje sa më të bukur. Implantet dentare janë projektuar për vendosje intrakockore në nofula e përdoren kur ka mungesa të pjesshme ose të plota të dhëmbëve për t'i zëvendësuar këto të fundit pa prekur dhëmbët fqinj. Stomatologja Clarisa Rexhvelaj tregon se cilat janë kategoritë që zgjedhin implantet më së shumti. Implante dentare janë fjala e fundit e shkencës, janë vida titani të cilat vendosen në kock në ato raste ku mungojnë dhëmbët. Është një mënyrë për të zëvendësuar rrënjët e humbura të dhëmbëve dhe më pas për të zëvendësuar dhe dhëmbin që mungon. Përdorim të gjerë gjejnë vitet e fundit në të gjithë pacientët që kanë mungesë dhëmbësh, veçanërisht tek pacientët që janë në mosh për të vendosur punime totale të gojës. Dhe të moshat e reja gjejnë përdorim implantat, pasi ka shumë edhe të ri mbi moshën 18 vjeç që kanë humbje dhëmbësh dhe i zëvendësojnë me implante si zgjedhjen më të mirë. Stomatologja thekson se implantet vendosen vetëm kur ka dhëmbë që mungojnë. Sipas protokolleve në mënyrë kategorike, nuk është e lejueshme heqja e dhëmbëve të shëndetshëm për t'i zëvendësuar me implant me qëllim arritje në një rezultati të kënaqshëm estetik. Zakonisht, mosha e tretë janë të prirur që të kenë probleme me dhëmbët, edhe në këtë rast bëhet dhe heqja e tyre. Ne nuk mund të heqim një dhëmb sepse është dëshira e pacientit, absolutisht. Duhet që kjo të bie dakord me gjithë protokollet mjekësore që ne përdorim dhe që janë të licencuara, janë të miratuara. Në ndjekjen adekuate të këtyre protokolleve, rrezikshmëria që një implant të dështoj është jashtëzakonisht shumë e ulët. Pra nëse puna bëhet e kontrolluar, atëherë është dhe suksesshme. Por si vendosen implantet dhe si duhet të përgatitet pacienti para kësaj procedure? Atëherë, për procedurën e vendosjes është një procedurë e thjeshtë. Si fillim pacientit i kërkohet që të bëjë gjithë analizat e nevojshme që të vendoset se ky pacient është kandidat për të bërë implante dhe shkalla e rrezikshmërisë që diçka të mos shkojë ashtu si duhet jetë zero. Pasi i nështrohet diagnostifikimit për të gjithë problematikat e shëndetit që pacienti mund të ketë dhe rezulton që është kandidat i dur për të bërë implante, vazhdojmë procedurën në klinik. Është një procedurë që merr diku te 10 minuta, është një procedurë e shpejtë, le të themi, për të vendosjen e një implanti dhe pacienti ulet poltron, i administrohet anestezia për që mos të ndjej asnjë lloj dhimbje, hapet lemboja për vendin ku do vendoset implanti dhe me anë të pajisjeve tona bëhet vendosja e vidës së implantit në nofullën në kockën e pacientit. Ka raste ku mund na duhet të bëjmë dhe shtim të nivelit kockor, gjitha këto vendosen nga analizat paraprake që ne i bëjmë pacientit. Pra çdo gjë është e kontrolluar. Çdo matje bëhet paraprakisht. Vendosja e implanteve është një procedurë e rëndësishme që kërkon kujdes optimal dhe duhet kryer nga profesionistët. Në të kundërt, pacientët mund të përballen me pasoja. Fatkeqësisht po, kemi parë dhe raste me pacientë të tillë, të cilët kanë pasur probleme me implantat të vëna diku tjetër, çrëndsi ka nga mos integrimi i implantit ose nga mos mirëmbajtja siç duhet e implantit nga pacienti dhe është dashur ta ripërsërisë procedurën. Rexhvela i thekson se ka disa raste specifike ku pacienti nuk mund të vendosë implante dentare. Por cilët janë faktorët që nuk e lejojnë kryerjen e kësaj procedure? Rastet ku vendosja një implanti nuk rekomandohet janë shumë të ralla, pasi tashmë kanë dalë të gjithë teknologjitë e nevojshme që pacienti të marri të gjithë suplementet analizat paraprake për ta vendosur nëse mund ta bëj apo jo këtë implant. Rastet janë shumë të ralla kur pacientët janë në moshë që kanë kompromentime të shëndetit të tyre dhe gjithashtu kocka është e pamjaftueshme dhe është e pamundur që t'i nështrohet një procedurë për shtim kockor. Stomatologja tregon se si mund të kujdesemi për implantet dentare pas vendosjes së tyre. Me vendosjen e implanteve dhe pacienti vetë duhet jetë i ndërgjegjshëm që të kujdeset sa më mirë për implantin. Çfarë do thotë kujdesesh për implantin? Kujdesesh për higjienën tënde orale, pasi edhe implanti ashtu siç do bëhet natyral mund të krijojë infeksione të ndryshme. Ndërkohë, vitet e fundit facetat po gjejnë një përdorim të gjerë në zgjatjen dhe riformimin e dhëmbëve, si dhe mbylljen e boshllëqeve mes tyre. Nëse dhëmbët tuaj janë të shtrembër, facetat do rregullojnë këtë problem duke sakrifikuar shumë pak nga dhëmbi juaj.
Facetat estetike janë punimet protetike më të kërkuara nga pacientët në ditët e sotme, pasi ofrojnë një estetik të jashtëzakonshme, le të themi. Materiale që përdoren sot për facetat dentare janë materiale që sigurojnë estetik shumë të lartë dhe janë shumë të ngjashme me dhëmbët natyral, le të themi, siç është porcelani, facetat e zirkonit apo të emaksit. Kandidatët për të vendosur faceta janë ato pacientë që kanë probleme estetike, kanë dhëmbë të çngjyrosur, kanë dhëmbë të thyer, të devitalizuar me të ndryshime ngjyre, ose dhëmbë me pozicion jo adekuat dhe duan që të arrin atë maksimumin e estetikës në buzëqeshjen e tyre. Dhe në këto pacient, vendosen facetat dhe nuk ka dëmtime dhëmbore, gjithashtu edhe ata vetë nuk kanë asnjë lloj dëshire për shembull që të kthehen në gjendjen e mëpërparshme, se thuash dëmtim. Rexvela i këshillon që vendosja e facetave të kryet pranë profesionistëve. Është shumë e rëndësishme që për këto metoda të drejtoheni në mjek specialist, pasi me ndjekjen e një protokolli adekuat për dekortikimin e dhëmbëve për faceta, rrezikshmëria që dhëmbi të dëmtohet është jashtëzakonisht shumë e ulët për të mos thënë zero. Facetat nuk i dëmtojnë dhëmbët. Është një gryerje mini-invazive, pra një gryerje shumë e lehtë vetëm për të krijuar lidhjen e dhëmbit natyral me facetën e cila është jo natyrale. Mirëmbajtja e facetave është pak a shumë si e dhëmbëve natyral, duhet të bëhen pastrimet e gurzave periodikisht, njëherë në 6 muaj, gjithashtu duhet bëhen vizitat tek mjeku stomatolog që të shikohet dhe gjendja e tyre. Me mirëmbajtjen e duhur, facetat mund të zgjasin 15-20 vite, mos edhe më shumë. Pra janë punime afatgjata.